Impianti i përpunimit të mbetjeve në Sharr ka rënë prej akuzave të vazhdueshme nga eksponent politik dhe jo vetëm administratorja e inceneratorit Ariola Kodra, ju është përgjigjur akuzave që hedhin të mbi shoqërinë private padrejtësisht. Kohët e fundit jemi bërë objekt i sulmeve dhe akuzave të pabaza nga politika dhe jo vetëm, në fakt nuk është as hera e parë dhe e fundit që bizneset e caktuara uh, janë uh, në qendër të këtyre sulmeve. Uh, Këto ne i shohim si shpifje ndaj punës sonë, pasi shoshëria jonë është përpjekur të jetë gjithmonë transparente në, në punën e saj. Gjithsesi do marim masa që të bëjmë që të jetë e nevojshme për të reguar cila është e vërteta. Kodra sjeruje dhe akuzat në lidhje me funksionimin dhe kapacitetin e inceneratorit, që është një investime e makineritës më bashkohore. Ftojë të gjithë akuzuesit që për para se të flasin, të ulen, të ledzojnë dhe të kuptojnë mirë projektin e kësaj vepre ka ishtë madhe të teknologjisë fundit. Investimet nuk shëndrojnë vetëm në ndërtesa dhe infrastruktur, por shëndrojnë edhe në porositje në makinerive të teknologjisë fundit mjaft moderne, të cila duan një kohë të gjatë për të bërgati. Biznesi nuk po paguan tarifat të rritur, asi që ludohet nga keqdashës të shëqëris private, dhe prej dy vite Shara është transformuar në një zonë të gjelbër nuk është e vërtet që qytetarët paguajnë dy herë, nuk duhet të ngatrojmë tarifën e depozitimit të mbetjeve urbane me tarifën e depozitimit të mbetjeve industriale, pra janë akuzat të pa vërteta, duhet të theksoj se shumë i rëndësishëm fakti që shoqëria nuk merë para për investimin nga shteti, merë vetëm para për shërbimin ofruar. Ndryshimet janë të dukshme, parametrat mjedisor kanë ndryshuar sigurisht janë përmirësuar, dhe këto mund të vërtetohen lehtësisht nga analizat e ujt, nga analizat e ajrit. Pra shara është këthyrë në një park natyror, kjo falë punës tonë, më lejonit a the me krenari këto, dhe sigurisht falë bashkëve primit me qeverin dhe bashkin e tiranës. Impjanti për punimit të mbetjeve në sharë, ta shumë prej disa kohësh, i ka ardhur në mbështetje mbetjeve të qarku të dursit pas një kosto. Ne ju përgjigjëm me shumë gati shmëri kërkesës të tyre, përshka këtë situatës të kryuar aty, e, aktualisht mbetjeve dhe dursit vinë në kosto zero, do me thonë që nga fillimi dhe deri në momentet që flasim. Për të gjitha ta që kanë pa qartësi në mirë menajimin e mbetjeve në sharë, administratore e shoqërisë ka këtë thirrje. Dojë të gjitha që akuzojnë që shtrëmbërojnë të vërtetën dhe që hedhin baltë mbi punën e shoqërisë son të stopojnë, pasi kjo nuk është në në të mirën e klimës së biznesit dhe situatës në përgjithësi. Dyert tona janë të hapura, janë të mirë pritur të vinë të shohin nga afër çdo gjë.